Çfarë pas fleshit informative dhe me zhvillime në fakt, me shumë zhvillime të mori mali mua fare. Bëj shaka, bëj shaka. Nisa. Shari pastaj. Çiko, bëhemi serioz sepse serioz jam. Kemi vendosur që të flasim dhe diskutojmë për një temë mjaft serioze, duhet të thënë, edhe që gjatë gjithë këtyre ditëve ka shkaktuar jo pak diskutime, debate, është bërë edhe shndruar siç ndodh rëndom në Shqipëri edhe në një çështje politike me akuza ndër, domethënë, edhe replika mes palëve, mes mazhorancës dhe qeverisë. Ne nuk na intereson shumë pjesa politike edhe të akuzave, na intereson se çfarë ndodh konkretisht edhe mbi të gjitha bëhet fjalë për xhepin e shqiptarëve, xhepin e qytetarëve. Kam fjalën, po, xhepin ton, gjithashtu. Për tarifat dentare. Yes. Por nuk është vetëm kaq, është më e gjerë, kemi vendosur ta shohim në një tjetër prizëm. E kemi titulluar pak kështu edhe në mënyrë intriguese do thosha, mbas edhe një çik për të ngacmuar, provokuese. Shqiptarët nuk kanë para, të paktën kështu rezulton nga një anketë edhe e fundit e bërë nga përcilsinë e jetës nga Komisioni Evropian, por vetëm pak ditë më parë morën vesh që dentistët kanë vendosur të rrisin çmimet. Ta theksojmë pak. Shqiptarët nuk kanë para për të shkuar tek dentist. Ke drejt, duhet ta mbarojmë. Jo, jo, mi mirë. Shqiptarët kanë para në përgjithësi, por në këtë rast nuk kanë për të shkuar tek dentist. Por dentistët duan të rrisin çmimet, kështu që të marrin vesh se çfarë po ndodh konkretisht. Ju prezantoj më një herë Arisa Bida, në fakt është stomatologe dhe është bërë kështu si është pistë neve, është dëmikeshë jona. Mirëseerdhe. Dhe është Ledina Luga, gazetare, e cila është e revistës Monitor. Mirëseerdhe. Mirëmëngjes, mirëseerdhe. Kënaqësi që të kemi në studio, se kemi shumë respekt për monitorin. Shumë. Bëni punë të paparë dhe me thënë të drejtën na ndihmoni shumë edhe neve që nuk jemi të fushës ekonomisë, kam fjalën, të kuptohemi, ne gazetarët e tjerë. Shiko, unë që s'dim as shpenzojmë. Unë do ta nis me Arisën tani, që ta kuptojmë tamam. Keni filluar apo jo të aplikoni çmime të reja nga janari, sepse një vëzhgim që është bërë para pak ditësh nga gazetarja e Report TV tregon që në disa klinika, sepse nuk mund të vëzhgohen të gjitha, është e pamundur, nuk e bëjnë as institucionet shtetërore këtë vëzhgimin. Është e vështirë. Kanë filluar në fakt, kanë filluar të aplikojnë çmime të reja. Të them drejtën, nuk mund të flas për gjithë dentistët personalisht, nuk është se i kemi ndryshuar tarifat me çfarë kemi pasur në dhjetor, por është një çështje që është vërtet e rëndësishme për të diskutuar. Gjithsesi, mund ti e pro apo kundër? Troç. Kundër, e ke fjalën për vendimin që ka marr urdhri stomatologu. Jesi duat të shoh edhe tendencën e një stomatologe, si e ka syrin. Po varet se si e merr, se si e koncepton. Them të drejtën, është pak e guximshme kjo nga ana ime që po flas hapur, sepse jo çdo stomatolog e merr përsipër që të diskutoj për këtë temë publikisht, por nga disa faktor jam pro. Por duhet diskutuar pak më gjatë kjo pjesë, pse jam pro. Patjetër. Okej. Okej, me që e përmendë, unë më duhet ta them që kemi bërë me 10 telefonata gjatë ditës së kaluar dhe në fakt Arisa dhe vetëm edhe një tjetër stomatolog ishin të gatshëm të vinin dhe të flisnin publikisht dhe hapur për këtë. Kjo të bën shumë përshtypje, të kesh frikë të flasësh për një gjë të tillë, duket pak e çuditshme. Sepse mendojnë se duke folur hapur mund të humbasin pacientët, por unë them se nuk ndikon, sepse varet se si e parashtron temën dhe idealet e tua, të shprehësh idealet e tua. Apo ato që mendon, diskutohet. Shiko, për nëse mund të shtoj edhe unë. Po, patjetër. Në lidhje me këtë çështje, duke qenë se monitori publikoi listën e çmimeve të rritura. Po, shumë drejt. Që do ta shohim pasaj konkretisht, do ta shohim. Un bëra një telefonat atë ditë me urdhrin e stomatologut për t'i pyetur se si u bë ky përcaktim i çmimeve dysheme. Pra, biç baza u vendos. Dhe ai më tha që përfaqësuesi, më tha që kishte marrë një mesatar të çmimeve të klinikave. Që mu duk pak... Abuzive? Abuzive, mu duk pak e pa mundur që të kishte del një mesataret tjil, sepse dim që urdhri stomatolog, që të gjithë dentistët nuk përcaktojnë, me fjalë nuk aplikojnë të gjithë çmimet e larta, dhe më tepër ishte si çmim tavan se sa çmim dysheme. Argumenti i personit urdhrit ishte sepse dentistët ndonjëherë përdorin materiale shumë të dobta. Më kupton, dhe kjo për shkakun na ka qelluar që të shkojmë të bëjmë një mbushje dhe mbushja të bie pas disa muajsh, që nuk është normale. Mirë, po unë mendoj që kjo nuk e ndihmon në përmirësimin e vendosja një çmimi dysheme nuk e përmirëson cilësinë e materialeve që do të marrë dentisti. Pra duan që të bëjnë kontrole të tjera. Kontrollojnë nga institucionet. Po, dhe nuk mund të bëhet me një çmim tavan, sepse ai dentist mund të marrë sërish materiale shumë këqija që përdor tek pacienti dhe të aplikojë çmime të shtrenjta. Dhe ne do paguajmë përveç se paguajmë dy fish, do marrim përsëri një cilësi të keqe. Kështu që duhet kontrolli. Mirë, tani që ta orientojmë pak publikun. Kemi një material që na tregon se çfarë ka ndodhur gjatë gjithë këtyre ditëve, le të themi gjatë javës së fundit me vendimin me së pari vendimin e marr nga urdhri stomatologut, por edhe reagimet që vijuan më pas. E ndjekim. Thank you.
Prej fillimit të 2019-ës, shumë klinikat dentare në vend po aplikojnë një listë të re me çmime dysheme për shërbimet bazë që ofrojnë, duke i rritur ndjeshëm tarifat. Sipas një vëzhgimi të bërë nga Report TV disa ditë më parë, rezulton se për një mbushje dhëmbit të gradës së dytë, çmimi fillestar është rritur nga 2000 në 4000 lekë të reja ose dy fish. Rritje kanë pësuar edhe shërbimet e tjera dentare, duke nisur nga vizita e thjeshtë që në asnjë rast nuk do të jetë më falas, por 500 lekë. Vendimi është marrë nga urdhri stomatologëve që në 6 dhjetor 2018. Fillimisht ka qenë Këshilli Kombëtar që ka vendosur me votë unanime rritjen e çmimeve dysheme të një numri të konsiderueshëm shërbimesh. Në një reagim për Report TV, presidenti i urdhrit të stomatologëve Nicole Deda tha se kjo listë çmimesh ka karakter sensibilizues dhe nuk është e detyrueshme për dentistët. Por ndërkaq është vënë në lëvizje Ministria e Shëndetësisë, e cila ka paditur në gjykatën administrative këtë vendim dhe kërkon rrëzimin e tij, duke argumentuar se rritja e çmimeve dentare nuk është tagër i urdhrit të stomatologut. Tre ditë më parë, vetë Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu garantoi qytetarët se nuk do të ketë rritje të tarifave dentare. Garantojmë qytetarët që nuk do të ketë rritje të tarifave dysheme sepse nuk është në kompetencën e urdhrit të stomatologut përcaktimi dhe vendosja e këtyre tarifave. Dhe padyshim, këtu garantojmë qytetarët që nuk do të ketë asnjë aplikim të një vendimi i cili është në tejkalim të kompetencave. Çështja natyrshëm ka marrë për masa politike, me PD-n e cila akuzoi Ministrinë e Shëndetësisë dhe atë të Financave për qëndrim abuziv ndaj këtij vendimi. Deputeti demokrat Tritan Sheu e quajti një dështim të politikave sociale të rilindjes, ndërsa nënkryetari i Komisionit të Shëndetësisë dhe një herazi deputeti i Partisë Demokratike Baris Pahia akuzoi qeverinë se është përfshirë në këtë vendim të paligjshëm dhe korruptiv me heshtjen e saj. Tani, lindë dhe vetë ju pyrje duke patur parasysh që Nicole Deda, që është presidenti i urdhrit të stomatologut, ka deklaruar që nuk është domosdoshme pikërisht kjo listë, po janë çmime referencë, pra janë çmime dysheme. Nuk është detyrim që të gjithë stomatologët t'i fusin në punë. Unë nuk e kuptoj këtë gjë tani. Ata nxirrin një urdhër, e çojnë mos gabofsha në ministri, edhe thonë jo, po deshët, vëreni, po deshët mos e vini, nuk ka. Mos gabojmë se diskutuam dhe me Ledin, e kanë çuar, e kanë çuar këtë vendim apo jo. Shkresën kur është marr vendimi, thuat që kjo listë do t'i përcillet Ministrisë së Financave që t'aplikohet te kasat fiskale. Në moment që kjo aplikohet te kasat fiskale është taksative që një shërbim, për shembull, mbushja gradës së dytë, do të fillojë nga 40000 lekë. Jo kushton kaq. Ti mund të aplikosh çmime më të shtrenjtë apo. Okej, po, qartë. Institucionet kanë reaguar ndryshe, pak të Ministria e Shëndetësisë ka çuar në gjykat, autoriteti i konkurrencës ka nisur një hetim. Ose ngjan pak me thënë të drejtën tani më fal. Në fakt, në fakt nuk është tagri urdhrit të stomatologut që të përcaktoj çmimet dysheme. Okay. Pra nuk e ka si detyrë të veton që të urdhëroj dentistët sepse dentistët janë treg i lirë dhe secili nga këto mund të aplikojë çmimet që do. Aris, ti kishe dieni për këtë ndryshimin ose për këtë vendimin që është marrë, nuk e di si funksionon, nuk e di nëse ke qenë në votim, nëse ke marrë vesh. Jo, në votim janë disa antarë të këshillit, okay, të ministrave, por gjithsesi mund të them që unë mendoj për të qenë korrekt, siç mund të vendoset një çmim dysheme, duhet të një çmim tavan, që mos të ikalohet një çmim i caktuar. Dhe mos abuzohet. Ama duhet parë nga dy anë. Në rast parë duhet mos abuzuar me shëndetin e pacientit duke përdorur materiale shumë të lira dhe çmime shumë të ulta që nuk justifikojnë kostot e klinikës dentare, drita, ujë, poltrona, materiale të ndryshme, materiale për sterilizim. Nga ana tjetër, siç e tham, nuk duhen rritur stratosferë pasi dihet standardi i Shqipërisë. Përgjithsi, që jemi në një krizë. Më përpara në kasën fiskale dhe para 6 vitesh ka pas disa çmime referuese, nuk është se kjo mund të jetë hera e parë që këto çmime do t'i dërgojnë kasës fiskale, kanë qenë disi pak më të ulta se sa ato që janë shpallur, okay, por gjithmonë ka pas një çmim referencë, zbatohet apo jo. I shohim pak konkretisht se ne kemi edhe një mbulim, okay, me le të themi ato çmime dysheme që janë përcaktuar tashmë nga urdhri i stomatologut. Na ndihmon edhe në regjia. Në fakt unë nuk e di tani, ja tek e kemi. Është vendosur që vizita nuk do jetë më falas, do të thënë kontrolli i parë që bëhet, ai do të thënë përcaktimi se çfarë ke nevojë. Tashmë do jetë
500 lek, të më thënë 5000 lek të vjetra. Edhe pasaj kemi mbushin e gradës 2, të 3, pastrim gurzash, etyre, etyre. Tani, si janë këto çmime, si pas tregut aktual? Janë çmime më të larta, apo këto janë të tregut? Flasim për pjesën e përgjithshme, ha? Nuk flas për ata që operojnë me çmime më të ulta. Duke marrë një mesatare, çmimet variojnë rreth këtyre që janë përcaktuar, dhe mendoj kjo list për këtë arsye ka dalë, duke marrë një të përgjithshme të çmimeve të klinikave të ndryshme, nga më të ultat tek më të larta, dhe është marrë një mesatare. Përsa i përket nuk mund të flasë për gjithësin, por mendoj se konsulta normalisht duhet të ketë një vlerë, pasi duke shkuar në një mjek të përgjithshëm, gjithmonë për konsultën paguan, ndërsa stomatologët duhet ta bëjnë falas, ama është e njëjta lodhje. Të paktën për këtë pjesë mendoj se për konsultën duhet të ketë një vlerë. Për që s'kesh një tarif të caktuar. Por të gjithë mjek jemi, nuk ka pse të bëjnë diferencime. Por ama pasrim gurza shumë, s'kam parë kur 30.000 lek. Ajo është individuale, ka dhe 15.000 lek. Është shtrenjtë thua? Nuk është kaq shumë. Okej. Okay. Me 20 kam arritur unë, paktën në mbeso kam zgjedhur. Përgjithsisht 20-25 varet nga standardi klinikës. Mund të themi që pastrimi gurzave mund të anojë tek të lartat kjo shifër, ama për mbushjet as shumë e lartë, as shumë e ullët, nuk është, është diçka mesatare, pasi lodhesh goxha, ke për kushtim dhe duhet vlerësuar puna që bëhet, mendoj unë. Jo, jo, kjo as që diskutohet, problemi është tek ajo që ti përmende pak më parë, tek xhepi i shqiptarëve. Domethënë janë shumë studime dhe më i fundit është publikuar pikërisht nga revista Monitor. Do të thoya edhe diçka për këtë listën, sepse ne kur flasim nuk është vetëm katrori i bllokut. Po një person që do shkojë të marrë shërbimin në Bulqis për shembull, në Kukës. Patjetër. Atje nuk mund paguaj 40.000 lek për një mbushje të gradës së dytë. Po, pra unë nuk e kuptoj si janë përcaktuar këto çmime mesatare dhe çfarë metodologji është. Mbas mfal 15.000 lek ka gjithsej të ardhurat mujore. Po. Pra 150.000 lek të vjetra. Ezë ka 220 sa është paga minimale. Okay. Marrin pagën minimale referent. I bie që është pak a shumë për dy mbushje ti shkoj gati një e treta e pagës minimale, kështu që nuk unë kuptim. Mendoj që nuk është normale ky. Nuk duhet ishin vendosur çmime dysheme. Më kupton? Një klinik të bloku ose ku di unë, mund t'i vendosi kaq dhe më të larta. Por duhet marrë komplet të gjithë shtresat e popullsisë dhe të gjitha qarqet e vendit që nuk kanë këtë nivel jetese apo pagë. Dhe sipas një studimi që kanë nxjerrë anketa e cilësisë jetës e bërë nga Komisioni Evropian, është bërë një anketë në vitin 2016-2017 kur janë bërë pyetësor në duke marrë kampione të ndryshme të popullsisë, kanë nxjerrë që gati 50% e shqiptarëve nuk shkoj të detisti për të kursyar para. Okej, okay, më qëndrojmë këtu dhe e komentojmë bashkë, sepse e kemi materialin, andimon edhe regjia, është gati besoj klipi i dytë, pikë është litur me faktin që gati gjysma shqiptarve thonë që nuk shkojmë të detisti për të kursyar para. E ndjekim. Edhe pse kujdesi për shëndetin oral është i rëndësishëm, 50% e shqiptarëve nuk kanë para për të shkuar te dentisti. Këto shifra dalin nga anketa e cilësisë së jetës së Komisionit Evropian, ku 34% të pyetërve kanë deklaruar se nuk kanë shkuar në kohën e dur tek mjeku stomatolog, ndërsa 16% e tyre nuk kanë qenë asnjëherë te dentisti. Ajo që vjet re është se kjo është përqindja më e lartë në gjithë Bashkimin Evropian. 18% e fëmijëve në Malinezi dhe Maqedoni kanë deklaruar se kanë vënuar vizitën tek dentisti, ndërsa 12% e tyre nuk kanë shkuar fare, duke treguar kështu se kujdesi ndaj shëndetit oral është më i lartë se në vendin tonë. Edhe në numrin e stomatologëve, shqiptarët qëndrojnë sërish mbrapa krahasuar me vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Sipas të dhënave të Instat përpunuar nga revista Monitor, në Shqipëri janë rreth 51 mjek stomatolog për 100.000 banor, ndërsa sipas Eurostat, mesatare e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian është 77 mjek për çdo 100.000 banor. Megjithatë, numri i mjekëve stomatolog për 100.000 banor është rritur me 5 të tillë, krahasuar me janarin e 2018-s, ku ishin afër 46 mjek për 100.000 banor. Ledina, kjo është anketë që bëhet çdo vit apo njëherë në 2 vjet? Jo, ka qenë një anketë e veçantë që është bërë për të përcaktuar, besoj se do të përsëritet sërish. Kjo ka qenë e para, në mos gaboj. Dhe duke qenë ishin marrë vendet e Bashkimit Evropian dhe vendet kandidate për të antarësuar. Me cilave jemi dhe ne? Serbia, Malizi, Maqedonia dhe Turqia. Dhe është bërë pyetja për dentistët dhe doktorët dhe
kanë pohuar rreth 50% e shqiptarëve që ka, nuk 34% nuk ishin shkuar fare tek dentist. Për të kursyer për radhë dhe 16% kanë vonuar vizitën në mënyrë që të shkojnë më vonë për të njëjtën arsye, për të kursyer. Kur të ketë pak më shumë lekë. Po, kur të ketë pak më shumë. 34% që nuk kanë shkuar asnjëherë dhe fare është e frikshme, sepse minimalja duhet të shkosh të bësh një kontroll, ëh. Po, çdo gjë të shuaj. Po, të dish sa vonë ke. Po, një herë në vit, ose mjekja këtu mund të thotë se sa persona i vinë që e kanë lënë dhëmbin në gradën e fundit. Po, ose kanë shkatruar mund të ketë arsye të ndryshme, mund të jetë ana ekonomike, financiare, edhe se sa e vlerësojnë shëndetin e tyre oral pacientët. Gjithsesi jam dakord për atë që u përmend më përpara që në disa zona të caktuara ku ka një standard të caktuar të jetesës nuk mund të vihen çmime shumë të larta. Mendoj se duhet vihet një standard për secilën zonë, ndoshta. Që të jemi korrekt, por fal materialet nëse qëndrojmë asaj që ti the pak më përpara që duhet përdorur të mos lejohet që të përdoren disa materiale skarco të cilat nuk janë. Doja ta thoja edhe këtë pjesën, që sigurisht duhet bërtë një kontroll i rep në për klinika, që të ketë materiale jashtë skadencës, që të mbuloj një standard, mos abuzohet me shëndetin e pacientit, por pastaj pjesa mes llojit të materialit dhe zonës në të cilët punohet, në Vuçis apo diku tjetër, nuk është kompetencë ime, do ta vendos. Ne thjesht po bëjmë një diskutim, domthonë. Po që qëndron si problem. Kot për kuriozitet, kur do ta bëj këtë kontrollin? Unë mendoj që ndoshta një nga detyrat e urdhrit duhet jetë kjo, që të shikoj sepse urdhri është ai që jep licencat për dentistët. Po ju paguani pra të licencon? Ka një kuota, ka një tarifë vjetore. Vjetore, okay. Për informacion. Urdhri besojnë mbron edhe të drejtat e dentistëve, duke qenë se këto paguajnë një do të flasin në emër të tyre, por edhe besoj që ka një lloj detyrimi për të shikuar se kush nga këto dentistë nuk e bën detyrën si duhet. Në Ministrinë e Shëndetësisë bëjnë këto kontrolle. Po besoj se kjo ka inspektorati i Ministrisë së Shëndetësisë, është e vërtetë. Po ky kam një licencën, kam përshtypjen që këtë paktën sinjalizon. Po një punë do ta bëj, kjo apo ti thjesht do flasi? Urdhri. Urdhri stomatolog. Ja merr vendim. Apo jep urdhra. Nga urdhri. Jep urdhra, tamam. Okej, okay, kuriozitet, se unë nuk e di se si funksionon, megjithatë. Okej, okay, gjithsesi, me që ishim te anketat, më kujtohet që vjet mos gabojmë është publikuar sërish një tjetër anketë e cilësisë së jetës nga Komisioni Evropian dhe thoshte 77% e të anketuarve, pra shqiptarë, janë përgjigjur se kanë të vështirë të përballojnë shërbimet e përkujdesit dentar, duke u renditur pra të parët në Europë që nuk shkojnë tek dentisti, domethënë. Po. Ndërkohë, gjithmonë më shumë un kam dëgjuar që flitet për një turizëm dentar. Pra, ne pas kemi tarifa të ulta për të huajt, por tarifat pa përballueshme për shqiptarët. Për turizmin dentar nuk mund të thuhet që janë tarifa të ulta, janë tarifa normale për sa i përket Shqipërisë dhe kjo është një nga arsyet pse vinë të huaj, sepse ndoshta për ata janë tarifa të ulta. Por për pjesën që nuk e përballojnë dot shqiptarët shërbimin dentar, sigurisht që duhet hyrë në fuqi institucionet shtetërore, pra duhet ofrohen shërbime falas për njerëzit në kategori të caktuar, patjetër. Disa shërbime me shumë ulje për shumicën ndërmuese të popullsisë, sepse vetëm për disa njerëz nga ata me aftësi të kufizuar apo me probleme sociale ofrohen, ama duhet për shumicën e popullsisë, mendoj unë që s'ka mundësi. Dhe vitet e fundit kanë filluar të përmirësohet gjendja në stomatologji në shtet, por prapë nuk i përmbush kushtet. Ka stomatologji në shtet? Sigurisht që ka. Do bëni pyetje kot për kryesdhënës duke biseduar me ata. Dhe për këtë janë të detyruar që të hapen klinika private, sepse kur shteti nuk ofron shërbime. Sigurisht, që është private, mos është alternativë, çfarë thua? Kot për kuriozitetin tim, kam dëgjuar, nuk e di pse dëgjuar e kam, që kur fillon sezoni i turizmit dentar, shumë dentistë japin çmime të tjera. I rrisin. Po. Edhe mund të jetë e vërtet, nuk mund të flasë në përgjithësi. Që të mos përfitojmë pak sa, se nuk është të. Sigurisht që turizmi dentar ka një arsye pse po zhvillohet, sigurisht për të përfituar në një farë mënyre të kesh më shumë punë, se duke qënë se shqiptarët, si që thati u një përqindje lartë, nuk shkon të dentisti, atëre dentisti si do punoj, atëre duhet të lidhet me shtetet jashtë Shqipërisë dhe të bashkëpunojnë. Nuk mund të them arritën apo jo këto çmime, sepse është individuale, duhet të parë ndoshta lista çmimeve të klinikave. Arritën, ta them unë që arritën. Ta them unë që i rrisin. Jo shumë, por i rrisin. Ne kemi marrë edhe disa mendime qytetarësh. Të shohim se çfarë mendojnë qytetarët dhe çfarë thon ata, pse nuk shkojnë te dentisti apo sa shpesh shkojnë te dentisti. I ndjekim se janë shumë të shkurtra.
pe shkonit të dentisti? Sa herë që kemi nevojë? Dentisti kam 6 muaj që nuk shkoj. Po më tepër shkoj me gjithmonë me një far rregulli, para se të më prishin dhëmbët. Si u duken çmimet e tyre? Nuk e di, kohët e fundit sigur i kanë kripur çik. Me nivelin e jetesës shqiptarëve si u duken? Është shumë të lartë. Pasoj se për pjesën më të madhe të popullatës, pa për balush. Është cilësia, se në pjetë cilësia, hajde se, po nuk është cilësia. Ka tjenë tjetër cilësi dhe sot është tjetër cilësi. Në regull kam përshtypjen, sërse për atë punë që bëjnë, për... Ndo që ka suar me vëndet e tjera, janë më shumë më ullis e vëndet e tjera. Ka suar me nivellin e jetesës, besoj se janë normali, nuk duhet të rritë më te. Po cilësia si ju duket? Cilësia ka vënde që të lënë për dëshiruar, ka dhe vënde që janë shumë, shumë të mira. Bën diferencimi pasaj tek mua. Po, disa ankohen për cilësinë, disa pasaj ai zotëria thoshte që janë të papërballueshme. Tani kjo është ndryruar edhe në një çështje politike, siç ndodh rëndom në Shqipëri. Por unë thelbësisht besoj se është çështje ekonomike, që për ta përmbyllur duhet mendimin e të dyjave. Është më shumë çështje ekonomike që nuk e përballojmë dot dentistin apo është edhe pak çështje kulture, me thënë të drejtën. Do të thonë, fakti që nuk jemi të mësuar me një kontroll rigoroz. Mendoj se të dyja. Ë, janë të dyja. Po, për pjesën ekonomike mendoj se duhet futen fuqi siguracionet, sigurimet shoqërore. Bankat ofrojnë kredi për pacientët që të paguajnë shërbimet dentare sepse jashtë Shqipërisë funksionon në këtë mënyrë. Nëse njerëzit marrin kredi për të shkuar te dentisti? Po, për disa shërbime që nuk i mbulojnë sigurimet shoqërore. Por këto gjëra në Shqipëri për sektorin stomatologjik nuk janë fare të përfshira. Mund të jenë të përfshira për disa shërbime të tjera jashtë fushës mjekësore. Ndërkohë që kjo pjesë është shumë e rëndësishme, akoma nuk është zhvilluar. Ndërsa për sa i përket kulturës, ne kemi diskutuar edhe më përpara bashkë që shqiptarët nuk e kanë këtë kulturën e kontrollit, duke qenë se dhe kontrollet kanë qenë falas, nuk u kushton asgjë që të shkojnë të bëjnë një kontroll çdo 6 muaj, të paktën të parandalojnë edhe shpenzimin më të madh ekonomik, sepse sa më shumë të degradojë gjendja, aq më shumë do shpenzojë. Të paktën e parandalon. Kështu që janë të dyja, mendoj. Të dyja, Letina? Edhe unë kam të njëjtin mendim, që janë të dyja, për pjesa e xhepit besoj se peshon më shumë. Tek kjo kultura. Pra shkaqet ekonomike janë më të forta, do të thuash. Besoj janë goxha të rëndësishme te kjo pjesa e të shkuarit të dentistit. Edhe si sikurse tregojnë dhe studimit, dhe anketimet, po. edhe anketimet e bëra. Kuptoj. Dakor. Faleminderit shumë që ishit sot në program. Faleminderit. Faleminderit që ishit, ndërkaq që ne duhet të shkojmë një herë në publicitet. Shkojmë reklama.